Ata thanë që nuk e kishë me Shqipëri dhe me popullin shqiptar, po ama dëmin ja bën Shqipërisë dhe shqiptarëve. Në sytë e të gjithë audiencës tyre italiane. Dhe nëse nuk ishin nisur me këtë mendim, këtë bën. Po me ka e kishin ata në fakt. Ata e kishin me qeverinë e tyre. Dhe deri këtu janë në drejtën e tyre të shenjtë. Por ama kur pastaj i fusin vallë dhe qeverinë tonë, duke marrë autobote me lumë nga kanalet e ujërave të zeza politike dhe mediatike këtu në Tiranë, për të thënë atje se marrveshja e qeverisë italiane me qeverinë e Shqipërisë është jo vetëm e keqe, po është bërë dhe me një narkoshtet, me një qeveri ku shumë antarë të saj na që nga dënuar si të lidhur me mafian, ata shkelin jo vetëm mbi të vërtetën, po dhe minderin dhe me dignitetin tonë shtetëror dhe kombëtar.